Sot është mbajtur konferenca përmbyllëse ku janë shpalosur gjetjet kryesore nga projekti Matja e perceptimeve të nivelit të korrupsionit në institucionet publike në rajonin e Pologut, i realizuar nga stafi akademik dhe studentët e Fakultetit Juridik të Universitetit të Tetovës në bashkëpunim me Universitetin e Amsterdamit. Fakulteti Juridik në Universitetin e Tetovës në bashkëpunim me Vrije Universitetin nga Amsterdami kemi realizuar një projekt lidhur me perceptimet e qytetarëve për nivelin e korrupsionit në rajonin e Pologut, në kuadër të institucioneve të cilat organizohen dhe funksionojnë në këtë rajon, dhe sot së bashku me profesorët, ekipën edhe të studentëve të cilët kanë realizuar këtë hulumtim lidhur me këtë perceptim, do të prezantohen këto rezultate. Për ne si fakultet është kënaqësi që të kemi mundësinë që të kontribuojmë në zhvillimet aktuale në vendin tonë, aq më tepër që të japim kontributin tonë që dukurit negative të ndodhin sa më pak. Dhe sigurisht që ju falenderojmë edhe ju si përfaqësues të medjave për kontributin e juaj dhe gjithë kjo aktivitet i studentëve, profesorëve tanë në bashkëpunim me këtë universitet nga Amsterdami, sot të prezantohet me qëllim që të gjithë të interesuarit të kenë mundësi të marrin informacionin e nevojshëm. Kemi arritur në konferencën finale të projektit, ka qenë një punë intensive 10 mujore, kemi arritur të sjellim rezultate efektive, besoj që sot do e kena të shpalljen diseminimin final. Studentët kanë realizuar gjithsej 400 anketat të drejt për drejta në 9 komunat e rajonit të Pologut. Anketat kanë qenë në 3 gjuhë, gjuhë shqipe, maqedonase dhe angleze, varësisht prej nevojas.